Presidenti Rus Vladimir Putin urdhëroi rritje me 10% të pensioneve dhe pagës minimale për t'i bërë ballë inflacionit në Rusi, por mohoi që problemet ekonomike në vend të ishin të gjitha të lidhura me konfliktin në Ukrainë, me inflacionin që arriti pranë 18% qitë muajin e kaluar. Numri 1 i Kremlinit pranoi se 2022 do të ishte vit i vështirë për ekonominë ruse. Paga minimale në Rusi është 13.890 rubla ose 250 dollar, ndërsa pensionet mesatarisht 18.500 rubla ose 300 dollar. Ky vit është i vështirë. Inflacioni është rritur me 11% që prej fillimit të tij. Por kur themi vështirë, nuk do të thotë se të gjitha vështirësitë lidhen me operacionin special ushtarak, pasi edhe në vendet ku nuk po ndërmerret ndonjë operacion, për shembull Amerikën e Veriut apo Europë, inflacioni është i krahasueshëm. Por me komentet e tij duket se Putin ignoron faktin se inflacioni në ekonomitë perëndimore është pjesërisht pasoj direkte ati që Rusia e cilëson si operacion special në Ukrajin dhe që ka çuar në rritje të çmimeve të energjisë dhe produkteve ushqimore rreth botës. Rritja e pensioneve do t'y në fuqi nga 1 qershori, ndërsa ajo e pagës minimale nga 1 koriku. Analistët parashikojnë se hapat e ndërmarë nuk do të parandalojnë rënjen drastike të të ardhurave. Putin mbështetjet për të cilin janë rritur me 10% që prej nisjes së fushatës ushtarake në Ukrajin, u zotua në mars se reduktoi varfërinë dhe pabarazinë. Pavarësisht inflacionit të lartë dhe sankcioneve të perëndimit, ekonomia ruse është shkundur nga një valë pa precedente sankcioneve ndërkombëtare, si pasojë e luftës së nisur më 24 shkurt.